pasi e përfundova shkollën e mesme, me doli bursa për të shkuar në Francë që të përfundoja studimet atje. Më bërritën e Francë dhe registrova shkenca politike. Si për qëllim e kisha që t'ja vendin grida dumes pasi që unë jam shumë me e bukur dhe shumë me e nëzeth se ajo. Them kështu sepse edhe vithet i kam me të mëdhaja se të grides. Doja të bëhesha një politikane e sukseshme dhe e dija që do merja një pozit shumë të lartë pasi që unë nuk e kam problem që ta bëj atë punë në shtratë me ndoj një drejtor nëse do me duhet për një vend punë. Me që jam shumë në zetë pse mos ta shfryzoj që të bëj një karierë Të gjatë në Nëse, pas i shkova në Fransë dhe u futa në universitet, me qëlloj që të me jepte mesim një profesor shumë plak që ishte edhe mjaft i eger në të folur. Aty i bëra detyrin vetës që këtë profesorin të zbusja në shtratin timë e dhia që nuk do me refuzonte, sepse a i me shikonte shumë me kureshtje. Ndoshta edhe fantazonte që të kishte një natë të nëzet me mua të paharueshme. Ndoshta thjeshtë donë të të minjihte edhe me shumë. Kur erdi fundi i vitit dhe a bisha donë të të linte një notë të ullët, unë nuk mund të rria rehat, pa e provuar një herë nëse ai do korruptohej apo jo. Me duhej ta provoja nëse profesori francez do mangriste ngriste noten nëse unë do e lejoja që të më shionte zogun tem. Pas shumë mundimeve dhe pyetjeve që i bëra në administratën e shkollës, arrita që të ja gjeja numrin e telefonit. Pastaj nuk dija nëse duhet i të regoja se kush isha. Kisha frikë që ta thërisja se po ta din të kush jam nuk do të dilte në kafe me mua. Prandaj e thira dhe u prezentova si di kush tjetër. Më në fund e binda që të takoheshim. Në lokal nuk pranoj që të vinte por me tha, e janë e park dhe mund të me takosh aty dhe do me gjesht të ullur të këhyrja e parkut dhe do të jem duke ledzuar një liber. Miri thash, u visha me një pal tuta të ngushta, që ta ekspozoja format e trupit tim, dhe kur më berita aty e gjeta profesorin tim francesë e përshëndeta dhe aj me njohu me të paren. Me bëri edhe kompliment duke me thënë që isha shumë sportive. Eftova dhe i thash, eja të e pak e bisedojmë. Por profesori me tha që nuk mundem, pasi që jam duke pritur diken. I thash, unë të kam thirur në telefon, dhe mua ki qenë duke me pritur. Profesori hap sytë dhe u habetë, qëfar donë nga unë një vajzë ka qëndzetë si te, me tha mua I thash unë edhe te mund të jemi shumë të ndryshëm, kemi moshtë të ndryshme dhe jemi botë të ndryshme A manet e dy bashkohemi në një gjë që e kemi të përbashkët Qëfar kemi të përbashkët, me pyet i ajë i thash, kemi shtratin. E di që ty të pëlqenjë gocët e reja. Dërsa mua me pëlqenjë shumë burrat e moshuar që janë të mbajtur mirë dhe zotërinjë kështu si ti. Fytyra ati nisi të zbutej, si kur qeni kur e sheh kockën e vetë. A do që të vishë të kështepia ime, i thash profesorit eja sonte dhe njihemi pak me mirë. Do kaloj andej dhe do të ndalem për të pirë një godë verë, më tha mua profesori. I thash në regullë, mua me duhet që të iki, sepse do të bëhem gati për sonte, kur të vishë ti, e shikova në sy dhe jashkela syrin. I nga gati dhe shkova direkt tek banesa ime. Nga që profesori im ishte nga ata francesët tradicional, e dhja që është romantik dhe filova me njëherë duke bërgati dhomën e gjumit. Vendosa disa qirinj me aromë. Pasta i shtratin e mbusha me catë rëndofila, dërsa në fund të shtratit lash dy karige dhe një tavolin të vogël në mes. A të mbi tavolin vendosa verën dhe dy gota. Unë shkova që të lahesha dhe zogun tim nuk e ruva për arsye që francezeve të vjetër ju pelqen zogu i paruar. Me që profesori ishte shumë i plakur, vesha një pal brek të bardha Nga këto të gjërat Ashtu si që i vishnin femrat Para shumë vitesh E pastaj Vetëm po prisja momentin Që ajtë e vinte Dhe me në fund Aj moment ja arriti Erdi profesori Dhe u fut në shtepi Ma kërkoj një got uj E pastaj me tha Ma qit edhe një got verë I thash Verën do apim të këdhoma tjetër, po nuk e pate bezdi. Ajë unë grit dhe shkuam të këdhoma e gjumit. Unë dal të këdera i befasuar duke parë qirin të ndezur dhe ato petalet e trandofilit që i kisha shpërndar nga do. I bëri edhe ca hapa dhe ullë të këta volina dhe nuk pa po flisnim fare i mbushëm gotat dhe i thash, për qfar do bëjmë gëzuar? Për këte natë të gjatë që po na pretë, me tha profesori. Filuan pak që ta të proni me pijen, dhe mua që isha e pa mesuar, filoj që të me zinte pak me shumë se që duhej. Unë dzeha shumë, dhe hoqa kemishën time dhe shkova ju ula profesorit në preher Kam nevoj për një përshafim të endin, i thashun profesorit. A i pa hezituar, me mbështoli me duar dhe me tha të shtriheshim në shtrat. Përshafimet me të sinqerta janë dhuruar në shtrat, me tha profesori. A ty a dhash edhe një puthje ndërsa unë ja hoqa robat dhe e zhvisha. U ula poshtë që t'ja merja në gojë. U kena shumë i shkreti. Kishte ko që nuk kishte pasur një femër si unë me gjokës të madhë dhe vithët e gjera. Pasta ju ngrita dhe u shtriva si për ti. Dërsa atë shkopin e ti jam baja aty me shaleve i ishte ngritur aq shumë, si kur nuk e kishte provuar që një kohë të gjatë. Dhe unë, duke mos humë bërko, e futa shkopin e ti brënda zogu temë. Leviza disa herë, dhe pastaj, nëse doni të ndëgjoni historin dhe i në fond, bëj një video like, a nëse doni të përfundoj historin këto, bëj subscribe. Të gjitha ta që duon të ndëgjoni historin dhe i në fond, bëj like video